arin anash, lërën e anash ndjenjen e fitusit, apo lërën e anash edhe i natët politike që kjo iniciativ nuk është ide apo plani qeveris në pushtet. E rëndësishme është që kjo ide është duhur dhe ju ndimon shumë qytetarve në jetën e tyre. Shumicën e keni në parlament dhe mund është me ndryshu. Prandaj, nuk mund është me uthirë në ato që është një kriter i cili është një kriter i cili pra familje që s'kan fëmijë në moshën 5 vjeçare nuk mund përfshihen në këtë kategori. Edhe nëse duhen 2/3, do më thonë gjitha marveshën ndërkomtare, për jashtimisht të kësoj të fundit që keni kërku kredi për përkraje, do më thonë për ndarje të penzioneve, që normalisht nuk e votojmë, të gjitha tjera ti kemi votu, dhe këtë nuk kemi kalu në parlamentin e Kosovës, sepse është një marveshë dëmshme. A i ki 61 vota me e kalu ligjet, nuk ke mujt me e bindë pushtetin, kolegë deputet tu, s'ke pun me opozitën për mi votu projekt ligjet. Pse? Sepse ke problem me paafsi. Nuk mund është mi kalu ligjet, s'ka rrit me bindë deputet të mazhoroncës, sepse në ligjin për pagat minimale ke bo diskriminim të kategorive më të dishme shoqërinë tonë. Po t'japë mundësin, japë pro ligjet për trustin, që ata që kanë kursime në trust, t'kenë mundësi mi të rejtë ato mjetë e paret e qeverisë letë fokusohen në kategorit më të dishme, kategorit sociale, të papunet, pensionistet. Me bashkëpunim me Bankën Botnore kemi nisë një reformë për skemat asistencës sociale dhe është projekti marveshja me Bankën Botnore që posillët tash e dyherë në këtë kuvend. Me si qeveri që dyherë të ndojmë me prunë kuvend dhe këtu nga deputetet e opozitës, pra së fundi ishin dy grupet parlamentare, PDK dhe LDK, refuzohet ajo marveshje. Për dalim nga ju, ne nuk përzimin fund të regulatorit. Normalisht, edhe as në punët e gjykatës, ne presim që gjitha palët pra të marrin vendime meritore dhe të bazuara në fakte dhe argumente, mirë po ne nuk përzimin në punët e regulatorit. Tash, nëse ju keni kërku që rritja të mos bëhet vetëm për të pasurit, për të bëhet për gjithë, është deputetja Bajramin, fjalim të saj e ka thotë, pëse s'po e rritni për gjithë ka pak? A e më shtetë një atë deklaratë? Nëse ju keni kërku që rritja të bëhet për gjithë nga pak, dhe tani kërkoni që një retroaktive të kthehet prapa vendimi, urdhnoni shkruani ZRE-s që ta bëj rritjen retroaktivisht për gjithë ka pak. Por ne si qeveri nuk përzimi në punë të regulatorit. A përzini ju në kompetencat e zyrës regulatorit, kjo është mëse e ditur, sepse zyra regulatorit edhe në Komisionin për Ekonomi ka kërku që të mbahet takime me dyrë të mbyllura dhe nuk bëhet fjalë për transparencë aty dhe ju jeni ata të cilët bashkëpunoni me zyrën e regulatorit dhe i dëmtoni qytetarët tonë. Është hera e parë që një ministri financave ja sjell në kuvendit një marveshje ndërkombëtar me marrë kredi për asistencë sociale në kushtet kur nuk ka asnjë nevojë. Nuk mundesh me krahasu vitin 2020, kur janë kërku, sepse në 2020 ka pas minus 600 milion tyra për shkak të mbylljes nga pandemia. Kam përshtypjen që mungesa e rezultateve të kanë bërë ministrin shumë agresiv. Nuk e qenë kështu.